Lëvizja socialiste për integrim depozitoi në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë tre amendamente për buxhetin e vitit 2014. Sipas kryetarit të grupit parlamentar Petrit Vasili, LSI kërkon që tatimi mbi të ardhurat të vazhdojë të jetë në masën 10% për biznesin me fason. Ky biznes ka qenë një biznes që ka qenë vërtet një motor punësimi për shoqërinë shqiptare dhe ka përballuar një peshë punësimi të rëndësishme, duke qenë dhe një mbështetje sociale shumë e rëndësishme për mira punonjës shqiptarë të cilët punësojnë këto biznese e që vinë dhe nga shtresa të varfra të popullatës, së dyti, sepse në përmjet këtij biznesi ka një komunikim të rëndësishëm me biznesin ndërkombëtar i cili ka gjetur partneritetin e tij në Shqipëri dhe si e tillë Shqipëria shihet qartë si një vend ku mund të transferohen bizneset të huaja të rëndësishme e të funksionojnë në Shqipëri. Së treti, nuk duhet harrojmë që nëpërmjet një tatimi të tillë për këtë specificitet që ka biznesi fason, Shqipëria vazhdon të mbetet një vend atraktiv tërheqës për bizneset e huaja, të cilat kësaj do të preferonin ta zhvillonin atë më mirë në Shqipëri sesa në vendet fqinje në Ballkan. Dhe së fundi, duke qenë që ai vazhdon të jetë një burim, një mundësi punësimi e pandërprerë edhe në momentet më të vështira ekonomike të Shqipërisë, ky do të ishte një stimul pozitiv. LSI-ja ka propozuar edhe që së paku 20% e të ardhurave të realizuara nga rritja akcizës për duhanin të kalojnë si një fond shtesë në fondet e Ministrisë së Shëndetësisë.